Të ndëruar shikues, u kthyem sërish në studio. Tham edhe në hyrje të programit që sot 2 prilli është si dita ndërkombëtare e librit për fëmijë dhe të rinj. Dhe thuaj se gjithë muajit pra prill I kushtohet librit, por në studio tashmë kemi të ftuar zonjën Fatime Mehmetaj, shefe e bibliotekës Hyfzi Sulejmani dhe po ashtu kemi drejtorin e organizatës ETEA, Agon Ahmeti. Mëngjesi, mirëse. Mëngjesi, mirëse. Ka mundësi nëse u lumtoj pak në libra që ose që më kanë mbet një librez e Hyfzi Sulejmani, qysh para luftës. Qysh para luftës kur merrja libra të Hyfzi Sulejmani. Mëngjesi edhe nga unë. Atëherë po shënojmë ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë dhe të rinj. Është një ditë e gëzuar, po besoj, do të diskutojmë pak më vonë, sepse kishim diskutim me ditën nëse po lexojmë më shumë libra tash pandemi ose jo, kam përshtypjen që më shumë, kam përshtypjen, nuk e di mbas edhe po gabojmë. Do ta kuptojmë pas pak tani. Po si do të shënohet si vjet dita ndërkombëtare? Nga biblioteka fillimisht dhe pasaj do të diskutojmë edhe. Dita ndërkombëtare e librit për fëmijë festohet që nga viti 1968, pikërisht me 2 prill, në datë lindje në shkrimtarit njohur për fëmi Hans Christian Andersen. Në gjithë botën, dhe më thonë me 2 prill, lezohet mesajë I njejtë, dhe Biblioteka Hyfzi Sulejmani tashmë ka bërë tradicionale këtë aktivitet. Sot kemi disa aktivitete që I kemi para pa. Do të thotë, fillimisht do të lezohet mesajë, që quhet muzika e fjalëve. Këtë vit sponsor I mesazhit dhe I posterit janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ky mesazh lexohet në gjithë botën. Pra në fillim programit do të lexohet ky mesazh, pastaj karvana e shkrimtarëve për fëmijë. Do të lexoj pjesë nga punimet e tyre. Mandej juria profesionale e shkrimtarëve për fëmijë do të shpallë rezultatet e 3 punimeve më të mira. Nga konkursi letrar, I cili është përndarë në përshkollat e fillore të komunës Prishtinës. Gjithashtu, fituesit do të lexojnë ato punimet e tyre. Dhe aktiviteti I fundit është promovimi I librit me eset nga viti para prak, që do t'ju shpërndahat edhe lexuesve. Aty janë punimet e fëmijëve të shkollave, që besoj që do t'a ke kënaqësin t'a shohë një punim tyre në të botuar në një liber. Ky projekt është përkrahur nga subvencionet për kulturë, nga drejturia e kulturës së komunës së Prishtinës. Do të kthehemi pastaj tek ju zonja Mehmetaj. Ju prej vitesh bashkëpunoni me bibliotekën Hyfzi Sulejmani, organizata e tyre tashmë e njohur për pjesën e librit, por na tregova a ka ndryshuar diçka këtë vit? Duke pas parasysh gjithmonë virusin korona që na ka rregullu thuajse në çdo aspekt. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, edhe për shfrytëzuar rastin edhe me uru ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë. Nëse flasim për sa I përket aspektit të punës, edhe procesit të punës, padyshim se ka ndryshuar shumë çka. Besa na ka ndihmuar se nevoja krijon edhe mundësi të reja, na ka ndihmuar me gjetë edhe çështje të ndryshme për sa I përket ofrimit. Që se kishim mendu, ndoshta ma herë. Pikrisht. Me target grupin edhe me përfitues të projekteve të ETEAS, por që unë personalisht si Agon nuk është se para pëlqej këtë formatin elektronik të komunikimit. Gjithsesi është I domosdoshëm dhe I nevojshëm, por sa I përket rezultateve, mendoj që pashmangshëm janë më të zbehta se sa ato aktivitetet e organizuara në hapësira fizike dhe komunikimit drejt për drejt. Përsa I përket librit, me qenë se po supozoj që I kemi dy në një pyetje në këtë rast, edhe ne kemi përshtypje, sikur se e thatë që librit gjatë kësaj kohet të karantinës edhe të izolimit, është lexu ma shumë, edhe nëse nuk është lexu ma shumë, pa dyshim se është ekspozu shumë ma shumë. Është ekspozu, është lumtu ma shumë për to. Pikrisht. Në mbetet me besoj edhe dhe doja që ta kemi në shtani të ardhme të afert edhe një hullumtim të kësaj qështje që ta shohim realisht edhe në mënyrë objektive nga terenin nëse vërtet ka pas lezushmëri ma shumë edhe në rast të se vinë në një përfundim që koha dhe dinamika jetës po e pamundësën një gjëtë të tilë që I bje se kemi vullnet, por në shta mundësit I kemi më të kufizuar krasu me hullumtimit që I kemi bënë të kaluar.
Atë që e thanë, do thotë si temë kryesore, besoj që edhe qëllim I ditës ndërkombëtare të librit është promovimi I librit për tek fëmijët, stimulimi I tyre për lexuar më shumë, thjesht apo ja arrim përmes tyre ditëve që ata të stimulojmë që të marrin librat, po kthehemi prapë te Izik Sulejmani, më kujtohet që kur hyshe brenda më herët ka pasur një erë shumë karakteristike të librave, do thotë dhe ajo ka qenë e veçantë. Në base, sot fëmijët, apo e përqafojnë më shumë libre? Apo vreni këtë? Duke pas parasyshe edhe kemi numër shumë të madhë, besoj, jemi shumë të pasur saj përket edhe numërit të librit. Pikrisht, kjo dita ndërkombëtare e librit për fëmi, bëhet në qëllim të nxitjes së dashurisë për librin, lidhjen e fëmijëve me librin, promovimin e librave për fëmi, Unë mendoj që tek ne nuk ka shumë libra të botuara për fëmijë. Më thonë ka, po nuk mjaftojnë. Biblioteka e Zilmani është mjaft e pasur me libra, dhe më thonë falë diturisë për kulturë të komunës së Prishtinës. Gjdo vetë më danë mjetë dërje në 50.000 euro për... Numra 3, për libra 3? Po, për tituj të ri që biblioteka ka. Kemi në I ledzuz, besoj që ka pas interesim gjithmonë. Këtë periudhë natyrisht ka qenë më vështirë, sepse biblioteka është mbyllë disa herë, për shkak të rasteve që ka ndodhur, apo për shkak të renovimit. Mirë po, ne kemi mjaft lexues të vegjël, domethënë, janë të interesum, kanë hapësira të mira aty në bibliotekë, mandej kanë mundësi edhe të vinë aty të lexojnë, shoqërohen, të kryjnë detyrat e shtëpisë. Kjo është mundësuar me objektin e ri që është ndërtuar në Dardani, ka hapësira të mira të këndshme për lexim dhe interesimi është I madh. Çfarë kërkojnë më shumë lexuesit e rinj, lexuesit e vegjël? Sepse nuk mjafton apo jo vetëm një ditë, një datë për t'i treguar dhe për t'i afruar ata bashkë me librin? Jo, natyrisht që nuk mjafton. Lexuesit kryesisht marrin edhe literaturën e obliguar që kanë të përcaktuar nga shkollat, mirë po ata lexojnë shumë më tepër se ato. Do të thonë ka libra të botime të reja, tash autorëve të huaj, por edhe tonë, që janë mjaft atraktive dhe ka shumë kërkesa për ato libra. Pyetja që sot shtrohet normalisht, që mund të diskutohet edhe nga zotëri, është nëse sot lexohet më shumë ose më pak. Unë do të ta kisha dhënë mendimin tim, që mendoj që është lexohet më shumë se sa në të kaluarën, edhe për shkak të promovimit dhe mundësive së marketingut që sot ekziston përmes, të kthehemi pra për rrjeteve sociale, faqeve të ndryshme të internetet e kështu me radhë. Mendoni edhe ju njësaj? Apo jeni s'kur prindrit tanë që thonë, e, dikur ne kemi lexuar shumë, jesë po lexani. Kër I këmi pytur ata, po mirë, nga tregoni disa tituj, I ndalur kryesisht e Lulja Kujtimeve, Gremina Dashuris, aty dikon të 2-3 libra. Edhe për shkak numrit unë besaj, sepse ma herët nuk ka pasur edhe përtime shumë. Tashmë kemi përtime shumë ma shumë, tashmë I pasur ma herët, apo jo? Unë personalisht rezervohem të bëjt një krasim të tilë për faktin që nuk kemi hullumtime se sa është ledzu në të kaluarën, po gjithmonë po them hullumtime me bazë shkencore që është bo analizë konkrete. Për diri sa, për spaku për vitet 2018-2019, ETA I ka realizu 3 hullumtime të tila, pikrisht me grupë moshat e reja dhe fatkesisht rezultatet nuk është se I kemi shumë të knashme. Nëse themi pikrësht për se qëfar libra është kujtojmë, nëzënësit pjesa dërmuse e tyre nga 20-70% nëzënësit nuk arrinë të listojnë tre tituj të librave. A kështë të që mund të harrohen nga njërë dhe tituj? Tash është qështi që ndoshta dhe duhet hullumtoj edhe më thellë, por një pytje tjetër që është interesantë që është zhvillu edhe është shtru gjatë tyre hullumtime, është pikrisht edhe për prindrit, se sa lexojnë prindrit e tyre, edhe janë rrëdhë 20% e nëzënzve që thonë se nuk kujtojnë se kur I kam parë prindrit me libra në dorë. Dhe nëse duhet të ketë përgjithësi dikush përsa I përket kulturës leximit, kryesisht I takën prindërve, me qenë se janë model për fëmijët e tyre. Po, tash kjo prapë në diskutim që është jetë të tjera për shkak të kushteve gjatë viteve të 90, të arsimit që është në bajtë në shtëpi shkolla, luftës edhe gjendjes ekonomike pas luftës që jo do mëzdo
edhe jo me dëshirë ose pavarësisht nëse kam pas dëshirë, ka mund të vihet libri në prioritet për për familjet në Kosovë. Gjithsesi, tash nëse kthehemi me përshtypje, mendoj se sot lexohet më shumë sepse janë mundësitë më të mëdha. Fatimja e tha e potencoj më edhe që jo shumë botime kemi për fëmijë, por ka fillu një trendi i botimeve dhe i përkthimeve të libra nga gjuhët e huja në gjuhë shqipe me ilustrime edhe me, po them ashtu, edhe produkti si i tillë, ka kopertina më të bukura, është më i këndshëm. Unë po besoj se edhe shkolla luajnë një rol të jashtëzakonshëm tek fëmijët, për shembull, po të thonë, kanë fëmijët në shkolla, por gjatë pushimeve verore ne kemi pasur obligim të lexojmë një kohxhani numër të libra, deri 2-3 libra brenda një periudhe shkollore. Përveç lektyrave, përveç lektyrave dhe përveç referatave që kemi pasur, sepse referatat kanë qenë tema veti. E kote fundit së bashku dhe me bibliotekën e qytetit, kemi hapë edhe qendër të aktiviteteve, pikrisht në objektin e lagjës dhe Agonia, ku në kuadrë të kësaj është dhe biblioteka qarkulluese me strategji të lezim kuptimit, e cila mundësohet nga GIS Kosova dhe në bashkëpunim me organizatën Project Library Kosova në Veselinë e Suedi, e cila pikrisht përmban titujt të librave që nështë edhe kushtet ekonomike, familjare nuk mundësojnë pra e libra më cilësore dhe më të avancuare dhe e nduke shkuar sistematikisht në shkolla të Kosovës, i cilja aktualisht në 20 shkolla, është pa mundëshme të mbëllohet i gjithë sistemi, për që pak të përditësohet edhe kjo pjesa pikrisht të lektyra, sepse një pjesë dërmuese në zënësve sërë dhe obligohen nga shkolla që të ledzojnë libra që kanë ledzuar ndështë edhe së të gjyshe dhe ta. E, që është pak problematike, sepse janë libra që i ka kalu koha dhe nuk janë shumë aktuale dhe jo të nevojshme për të dishmërin e tyre. Zënja Mehmetaj, ja, mund themi që interneti tash edhe pak kondo është ta mund të zavendësoj librin që mund të kemi në dorë dhe atë erën e librit në mund të mos e ndjejmë do shta. A e shini si rrezik? E kam atë frikë, sepse tash me zhvillimin teknologjisë, natyrisht që njerëzit humbin gjithashtu shumë kohë me internet edhe me telefona, edhe kudo në botë është ky problem, domethënë edhe bibliotekat kudo në botë përpiqen që përmes aktiviteteve të ndryshme të nxisin lexues të frekuentojnë bibliotekën. Tash mund të jetë edhe mundësia e leximit online, domethënë librat digitalizohen e krejt ato. Në platforma ndryshme. Ma jemi nështë ljarë nga ajo mundësi, por besoj që ajo kohë do të vijë edhe tek ne. Të librat që i keni, akom, a janë vetëm në gjuhën Shqipe, ka për në gjuhë tjera? Po, kemi edhe në gjuhë tjera, kërësisht janë në gjuhën Shqipe. Ajo që ne nëse bazohemi vetëm në gjuhën Shqipe, ne mund të marim një numër pak më të kuvizuar dhe nëzënzve ose fëmive që ledzojnë, sepse fëmijët cilët e njojnë gjuhën angleze, që janë të orientuar atë numrat e fundit për shkak e thamë prapë marketingu që ndodhë, dhe ata janë shumë njëftuar se një liber i ri ka dalur dhe mund të ledzojnë për shambull anglesht. Po flasë për shambull për djallin tim, që kryesisht librat i ka në gjuhën angleze. Kryesisht librat janë në gjuhën shqipe, kemi përkthimet prej gjuhëve të huja, angleze, amerikane, gjitha letërsive botnore, mirë po, edhe kohëve të fundit kemi shumë kërkesa që kemi edhe libra në gjuhën angleze. Edhe fëmijët kërkojnë, naturisht tash po e njohin gjuhën angleze gjithë. Kështu që ne çdo vit kur e bëjmë projektin për furnizim me libra të ri, kemi parasysh edhe këto librat në gjuhën angleze që tash po kërkohen shumë. Po, sigurisht. Agon, ju prej vitesh keni nis një punë të rëndësishme apo jo për të antarësuar Kosovën në bordin ndërkombëtar të librit. A është antarësuar tashmë apo Po bëni në këtë projekt i përbashkët në vitin 2019 në fakt me bibliotekën e qytetit Hevzi Sulejmani, por që si proces edhe pandemia e pamundësoi që të ecë tutje, gjithsesi se do të kemi parasysh. Po që keni atë prioritet apo? Do të ishte ideale nëse arrijet sa më shpejt që të është mundur. Dhe parën, Po çfarë do të ndodhë për shembull? Çfarë do të ishte mundësi e mirë për Kosovën ajo që të bëhet pjesë e këtij bordi? Po një detaj që e ilustron këtë është për shembull zonja Fatime e përmendi në fillim se tashmë kjo mesazhi i librit që lexohet ndërkombëtarisht sponsorohet nga SBA-ja me antarësimin e Kosovës këtu, përfshihet edhe Kosova që në shtanje të ardhme që mesazhet nga Kosova të kushtimisht për thënë tjehojnë edhe në shtetit të tjera të botës. Dekur, kemi parë në fund të programit sërë, kemi edhe obligime tjera, ne ju falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit Mëngjesit, të Radio Televizionit Kosovës, shpresojmë
që fëmijët të nxisin të lexojnë më shumë libra. Këtë ditë. Kjo është qëllimi. Dhe dëshira e gjithëve po besoj. Patjetër. Normalisht fëmijës për familjes është shumë e vërtetë. Faleminderit shumë. Faktorët vetësor, faleminderit edhe juve, urim edhe njëherë. Atëherë të nderuar shikues, do shkojmë me një kronik, fëmijët me çrregullime të spektrit të autizmit do të jenë me simptoma gjatë gjithë jetës. Ndërhyrja e hershme mund të lehtësojë simptomat me moshën. Çrregullimet të spektrit të autizmit mund të shfaqen ndryshe në individ të ndryshëm. Por qendra e autizmit është pra njëra ndër qendrat e pakta që trajtojnë këta fëmijë. Në Kosovë nuk ka statistika të sakta, por sipas drejtuesve të kësaj shoqate, numri i rasteve vazhdimisht po rritet.